Në Thuman, grupi prokurorëve dhe policisë kanë vijuar edhe ditën e sotme mbledhjen e provave materiale nga tre pallatet që u shëmbën në 26 nëntor nga tërmeti duke marrë 24 jetë dhe 7 të tjerë që janë shëmbur në ditët e fundit me ekskavator nga IKMT-ja, pasi ishin kthyer në rrezik për banorët, duke qenë se nuk u certifikuan si të banueshme. Report Televizion sjell pamjet nga Thumana ku pjesë betoni, arkitrar, por edhe hekur e inerti janë marrë me kamion për t'u dërguar në laborator për t'u analizuar cilësinë e tyre në funksion të hetimeve për ndërtimet abuzive. Gjithashtu, përpos godinave të papanueshme, edhe të shkollës nënvjeçare Ramazan Jangozi, që u shëm sot, prokuroria ka marrë në teren mostrat e nevojshme të cilat do të analizohen në laborator për të përcaktuar fortësinë e tyre, pasi vetëm pak muaj më parë ajo është rikonstruktuar. Prokuroria e Tiranës, Durrësit dhe Krujës nisën në tre hetime për dëmet e mëdha që la pas tërmeti 26 nëntorit. Një hetim është për godinat e shembura që lan pas viktimat në rënoja. Hetimi i dytë po kryhet për 200 godina të dëmtuara në Durrës, ndërsa hetimi i tretë është për qindra godina të tjera të dëmtuara në Tiranë. Edhe kur prishin pallatet, provat mbeten. Për çdo pallat që u rrafshuan nga tërmeti apo duhet shembet dhe për këto arsye është provë krimit. Fillimisht bëhet fotografimi i vendit të ngjarjes, më pas matet trashësia e hekurit dhe sa është e dukshme, dhe merren kampionët e hekurit dhe betonit për t'u analizuar në laborator. Pra, foto bashkë me kampionët e inerteve bëjnë pjesë e dosjes. Këto informacione pastaj do krahasohen me të dhënat e parashikuar në fazën e ndërtimit, pikërisht lidhur me strukturën, pra numrin dhe trashësia e kolonave bashkë me llojin e hekurit dhe llojin e betonit.